Vetëm vetëm, kjo është ideja. Si i shite të gjithë. Edhe Ina, edhe për nejt more inat sot si e more Inën, e more si ushtaren tate Inën. Ina që zita si gjo. Kaq ishte Ja more edhe cigaret, se desh me ja more Krisi, ja more Tashi Vila, gjithë, tashi Vila, minutash ja more ti cigare. Unë e mora konfirmimin nga Greta, që Greta ka ardhur. Hajde po ti ushtari mirë tash jemi apo pra. Ti del këtu, nuk e di çfarë gjë. Çan këtë për çka ke ardhur? Për çfarë ne vëm punë në televizion? Që Greta absolutisht Lorna në dhomën e dëshirave. Nuk është e vërtetë. Shumë mirë, bravo. Me informacion, me lapse letër dhe ka dëmtu imazhin e Selinit. Shumë mirë, po unë çfarë do vi unë? Bërlot fare këtu më shumë, sipas teje të qartë. E në tërë të informoj. Po, shumë mirë. Unë e mora informacionin. Po njëkohësisht ajo mua më ndihmoi një gjë. Po pra, po ky aty not ka, pse e largu ti? Jo, më jo. Pse e largu ti? Mua më ndihmoi një gjë dhe më dëmtoi një gjë tjetër se unë dola mashtruese. Nuk pse dola mashtruese? Sepse unë fsheha një gjë që unë Jo. më ishte pyet shumë. Jo. Pse? Opinion jo. S'du me tregu. E mirë. S'du me tregu për jetën. Mirë. Për jetën time di unë ç'a bëj. Këtë du me tregu, këtë s'du me tregu. Shite ka. Ndërsa për pjesën e mirit ka qenë pjesa që e mori Sodinën. Po e bleu më sekond. Hajde ti knej tha se. Po nuk është vaj mirë, më është vaj Ina, se ky është interesant fare. Po pra më ka përdorur në muzë ushtar. Nga goja.